90 vjetori lindjen se një preshkëmtarve më të njohur të letërsisë shqipe Kasim Trebeshina u kalua thuajse në heshtje nga Ministria e Kulturës. Institucioni i saj varësis, Biblioteka Kombëtare, u mjaftua me këtë ekspozitë me libra, gjithnjë nëse mund të quhet e tillë. E vendosur në sallën e dedikuar për ekspozita, por në korridorin hyrës për Bibliotekën Kombëtare, kaq vlen Kasim Trebeshina, tre stenda dhe asnjë dhënë tjetër për vizitorët. Heshtjen e institucioneve të kulturës e thyen 13 studiues të veprës së tij, të mbledhur në një tryezë shkencore të thirrur nga Qendra Shqiptare e Studimeve Letrare Pjetër Budi. Kemi një situatë të një marrëdhënie, dikë avrojmë, dikë urrejmë. Institucionet e shtetit duhet të trajtojnë seriozisht, ose të vendosin që të mos merren me të, ose të vendosin që t'i kthejnë sadopak borxhin. Ne nuk duhet të vazhdojmë me një shkrimtar në letërsi. Përpjekjes për të njohur, lexuar dhe vlerësuar një nga krimtarit më të veçanta të letërsisë bashkëkohore, janë bashkuar edhe profesor nga Tetova e Prishtina, qindra kilometra rrugë për të mos lënë në harres Kasim Trebeshinën, sa është ende gjallë. Trebeshinën qoftë Martin Zomen në Tiranën zyrtare, janë pak të refuzuar. Unë befason edhe një brez i studiuzve këtu, sikurse ata heshtin, sikurse përballë këtyre dy shkrimtarëve, veçanti Trebeshinën, i kap një lloj heshtje. I falë lloj refuzimi që mu më duket banal, absurd. Ende sot, një pjesë e konsiderueshme e veprave të Kasim Trebeshinës mbeten të pabotuara. Janë 42 drama, 8 vëllime me poezi dhe 15 tregime, romane e novela.